Në ditën e dytë të funksionimit, apeli i përgjithshëm zbuti masën e sigurisë për ish-sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Financave, Arlind Gjokutaj, duke e lënë arrest shtëpie. Po të njëjtin vendim gjykata dha edhe për ish-vartësin e tij Fatmir Hoxha dhe përmbaruesin Alban Ruli. Kërkesa për ndryshimin e masës u bë nga prokuroria e çështjes Arta Marku, sikundër edhe nga mbrojtësit ligjor të të arrestuarve, Genc Gjokutaj dhe Sokol Hazizaj. Ky i fundit u shpreh se përbën shkelje të ligjit për caktimin e një mase të tillë sigurie kur nuk paraqitet rrezik. Masa sigurimit marr nga gjykata e shkallës parë ishte jo proporcionale, jo ligjore, jo sakt. U ndryshua masa e sigurimit nga ajo me burgim në arrestin në shtëpi për të tre. Gjokutaj, Ruli dhe Hoxha akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe u arrestuan pas ditën e 11 janarit me kërkesë të prokurorisë së Tiranës. Ish-zyrtarët dyshohet se firmosën dokumente për të kompensuar në vlerën e 1.200.000 eurove Ilir Thanën për një pronë që nuk i takonte.